Pa spari jam shumë i knaqër se kretë ka kaluar pa incidente, pa kurfar konflikt, ose ma mirë me thonë që ka kaluar në ambientin e qetë dhe unë jam i knaqër. Edhepse nuk konsiderojnë me këthore thonë që zgjedhjet kanë qenë një zgjidhje perfekte, por nga në tjetër duhet të kuptojmë që ligjit përcaktojnë sa kemi pas të fat për banjën e zgjedhjeve në veri, dhe ështu që e di që dhe vetë prezidenti janë atë kohë, në kohën e konsultimeve kemi konfirmuar që kemi kohë të shtymë derin kaqë dhe kjo ka qenë e fundit. Dhe unë e respektoj këtë element, se në fund fundit të gjithë ne duhet të respektojmë ligjit. Krej to nënthojzët të them problemet të cilët janë krijuar, janë krijuar për shkak të mungesës së përfaqësimit adekuat të serbëve në procesin e Brukselit, nëse mund të them. Nëse procesin e dialogimit, nëse procesin e negociatave, sepse prej fillimit, dhe ju rekrutoj prap, se une prej fillimit kom kërkuar përfaqësim të serbëve autentik brenda ata timet të negociusi. Pavarësisht kërkesave të shumë të atësjeti kombo, dhe prap po ju rekrutoj kërkesan ka qenë direkt për Mogherini, për Han, për Juncker, për të gjithë ata që kanë arë në emër të bashkimit evropian, por me gjithë edhe nuk kam pranuar asë një prej palve. Prandaj 10 vjetë pas në shkimin e partë të Bruxellit, e keni, qka keni kërkuar? Që pa sërbë të Kosovës, normalit që kryojt problemet të cilët janë përfaqësim, legalitet, legitimitet, dhe në fund e kemi ato problemet të cilët, sikur që kemi për shambull, kemi pas me barikada, me krojt to bojkotimin e zgjedhjeve. Kretë to probleme nuk do të kishim pas, pa nuk ishim pas me një përfaqësim adekuat të sërbëve në sesionet dhe në veçanti në procesin negociator. Kjo deklaratë, si që këtë thonë e fundit, është deklaratë e rezikshme dhe une ljusë nëse mund të ndëgjojnë ata të cilët i bojnë deklaratët të tila, i ljusë që të përmbajnë deklaratëve të cilët në mënyrë direkte ose indirekte, e po potencojnë që mund të ketë një pëngjes të marrës e pushtetit. Prapë e di që ndoshta kjo është, sa e di une, është ljoja e fjalëve. Në këtë rast ndoshta nuk, ndoshta mund të theni që nuk ka legitimitet, por me gjithë të ka legalitet. Ose ma mirë shtu me fjalë të shkurta edhe 5 njerës të dalin në zgjedit, logaritet se 50% të atyre 5-ve dhe a i fiton zgjedit. Prandaj legalitet në këtë rast është arritur, legitimitet në këtë rast gjithmonë do të jetë svit. E di që me 2 maj nga anën në Kosovës, ne do të përpiqemi që të bëjmë do propozime të reja, do propozime të cilët janë të pjekur dhe kisha tonë dhe të harmonizuar. Po me siguri, une nuk do të jem aty, por me siguri do të bisedojt për propozime. Për fat të keq, e kemi parë edhe njëherë që ndikimi i cili është zakonisht i vrasht, i cili në këtë aspekt partia politike i cili përfaqëson prezident Vučić, nuk heziton të bëj gjithë qka që është e mundur, gjithë qka që duhet që të mbesi në pushtet. Dhe kjo është edhe një dëshmi të prolongimit, ose mami të them, vazhdimit të një utheqen e cilja nuk ka për interesat, nuk ka për qëllim interesat të komitetit sërb, qoftë të atë jugut ose veriut, por i ka interesat vetat ku zakonisht sërb të Kosovës po përdorin si mjet, si një mjet përkohshëm në vazhdim të betejes në tojza politike e cilja jam i sigur që do të vazhdojnë dhe në me 2 maj nëse mbajt a i të kim që është planifikuar të mbajt në Bruxelles.